Radh kilometrike në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, aty ku emigrantët cilët kishin zgjedhur për të kaluar festat e fundvitit me familjarët e tyre, tani më duhet të kthehen në tokën e lene për të rikthyer në vendet e tyre të punës, por u duhet të hasen me këtë vështirësi, ku duhet presin më tepër se 5 orë në radh, pasi pala greke është duke punuar me hapat e ngadalt. Radhët kanë nisur që në orët e para të ditës së diel. Qytetarët, shumica e të cilëve familjar, thonë se nuk kanë asnjë informacion për vonesat në pikën e kalimit kufitar. 3 orë ndoqan me fëmijët vegjël. Jeni mërzitur? Shumë jemi të mërzitur. Edhe nuk duam të vëmë më për këtë arsye. Tanin këtë kohë, kështu është. Se fillon shkolla ka Greqia dhe bëhet kështu. Të bezdisur, të lodhur nga kjo situatë? S'diskutohet. Lodhura, traskapitura. Nuk punoj, nuk punoj. Qytetarët thonë se kjo situatë përsëritet çdo vit. Institucionet e dy shteteve duhet të gjejnë një zgjidhje. Lutem, sa orë ke që qëndron në radhë? 4 orë. E bezdisshme? E bezdisshme? Shumë. Do rregullohet ndonjëherë kjo punë e shtetit? Po bëjmë 30 vjet shu ka qenë. Nuk kemi shtet. Sa orë keni që qëndron në radhë? Një orë ca. Kjo është shteti jon. Normale, normale është një orë. Çfarë u ka thënë deri tani? Presin. Sipas informacioneve, pala shqiptare e kufirit është duke punuar me 5 portele në dalje, ndërkohë që ajo greke vetëm me një.